Santiago Selimaj është një 18-vjeçar që bëri krenar Shqipërinë në kampionatin Europian për të rinjtë në boks. Vlonjati arriti të fitonte medaljen e bronzë në një garë kur kishte shumë konkurent. Për Report Televizion ai tregon vështirësitë për këtë arritje. Po arrita të marr medaljen e bronzë në kampionatin Europian dhe ishte shumë e vështirë sepse ishin boksierët më të mirë të Evropës. I pyetur se kujt ia dedikon këtë arritje, Selimaj përgjigjet: "Këtë fitore ja dedikoj familjes time dhe profesorit tim Gzim Zeneli që më ndenjë gjithmonë pranë duke më stërvitur." Edhe pse 18 vjeç, Selimaj ka marrë një mësim nga realiteti shqiptar. Ai thotë se pavarësisht vështirësive për të qenë një boksier në vendin ton, me sakrifica gjithmonë ja dilet. Patjetër që është vështirë sepse dihen kushtet në Shqipëri, po nëse ke dëshirë ose vullnet, arrish çdo gjë. Në fund, Selimaj tregon objektivin personal për të ardhmen, por edhe boksierin që ka idhull. Unë jam 18 vjeç dhe si zë sportist tjetër kam mundër që të marr pjesë në lojrat olimpike dhe pse jo në një medalje botërore. Idhulli im është legjenda e boksit botëror Mike Tyson.